Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Jam 31 vjeç dhe gjithmonë kam qenë shumë kureshtar për gjërat që përmenden me zë të lartë. Red Light District ose si quhet ndryshe dritat e kuqe në Amsterdam ishte një prej tyre. Për vite me radhë kisha parë dokumentar, rrjete sociale, histori shokësh që ktheheshin me buzëqeshje ironike dhe fraza si duhet ta përjetosh njëherë në jetë. Kur planifikova udhëtimin në Holland, vendosa që do shkoja ta shihja. Jo domosdoshmërisht për të bërë diçka, por për të kuptuar atmosferën. Doja ta shihja me sytë e mi. Natën që shkova, zona ishte mbushur me shumë turistë. Çifte që shëtisnin krah për krah, grupe djemsh që qeshnin me zë të lartë, dritat kuqe që pasqyroheshin në kanalet e ujit. Ishte një përzierje mes karnavaleve dhe normalitetit të çuditshëm. Askush nuk dukej i turpëruar. Gjithçka ishte e hapur, e ekspozuar dhe shumë e zakonshme. Ecja ngadalë duke parë vitrinat me xham. Vajza të veshura me stile të ndryshme, secila në mënyrën e vet për të tërhequr vëmendjen. Ishte më shumë biznes se sa fantazi. Çmime të qarta, rregulla të qarta, kohë e limituar. Për rreth një orë vetëm shëtita. Por brenda me kishte një zë që më thoshte: "Je këtu për herë të parë, mos u kthe pa e provuar." Nuk ishte domosdoshmërisht dëshirë e fortë, ishte më shumë kuriozitet, një lloj prove ndaj vetes. Një nga punëtoret më bëri shenjë me dorë. Ishte e kuruar me vetbesim, me një buzëqeshje profesionale. U ndala për disa sekonda, pastaj vendosa të hyj. Dera u mbyll pas me dhe papritur zhurma e rrugës u zhduk. Dhoma ishte e vogël, e ndriçuar but. Ajo më shpjegoi qartë çmimin dhe kohën. Çdo gjë shumë e drejtë për drejtë, pa lojra. Në fillim u përpoqja të relaksohesha, por ndjeva që diçka nuk përputhej me pritshmërinë time. Nuk ishte diçka e dukshme menjëherë. Ishte një kombinim detajesh, zëri i trash, mënyra si lëvizte, energjia. Pas pak ajo më tha hapur me qetësi: "Jam trans." Për një moment u ndjeva i ngrirë, jo sepse kisha diçka kundër saj, por sepse nuk e kisha kuptuar më herët dhe nuk isha përgatitur për atë situatë. Mendja më punonte me shpejtësi. Çfarë të bëj tani? Si të reagoj pa qenë i pasjellshëm? A mos jam unë budalla? Ajo ishte shumë e qetë. Ishte e qartë që e kishe përjetuar atë moment shumë herë me klientë të ndryshëm. Më pa drejt në sy dhe më tha se vendimi ishte i imi. Asnjë presion, asnjë dram. Aty e kuptova që zhgënjimi im nuk kishte të bënte me të si person. Kishte të bënte me pritshmërinë që kisha ndërtuar unë në kokë, me skenarin që kisha imagjinuar gjatë gjithë rrugës. Unë kisha ardhur me një ide shumë specifike, të ndikuar nga historitë të tjerëve. Realiteti ishte më i ndërlikuar, më i larmishëm. Më pak si film dhe më shumë si jetë e vërtetë. Vendosa të mos vazhdoj. I thash me respekt që nuk ishte ajo që kërkoja. Ajo thjesht buzëqeshi lehtë, hapi derën dhe më uroi një mbrëmje të mirë. Asnjë tension, asnjë dram, asnjë sken. Kur dola sërish në rrugë, dritat e kuqe më dukeshin ndryshe. Më pak misterioze, më shumë komerciale. Njerëzit vazhdonin të qeshnin, të bënin foto, të hynin, të dilnin nga dhomat me xhama. Eca përgjatë kanalit duke menduar. E kuptova që zhgënjimi nuk ishte vetëm për atë moment. Ishte për faktin që kisha idealizuar një eksperiencë që në thelb ishte thjesht një transaksion. Nuk kishte romancë, nuk kishte aventurë, ishte një biznes i strukturuar. Dhe në fund ndjeva më shumë boshllëk se sa plotësim. Kur u ktheva në hotel, ula në krevat dhe mendova: ndoshta nuk duhet të kisha hyrë, ndoshta isha aty për të provuar diçka tjetër, për të shtuar një histori në listën time. Por disa histori, kur i jeton,
nuk janë më aq mbreslënse se sa kur i dëgjon. Jam 31 vjeç dhe ajo natë më mësoi diçka për veten. Shpesh ne shkojmë drejt përvojave jo sepse i duam vërtet, por sepse na është thënë që duhet t'i duam. Dhe ndonjëherë zhgënjimi është thjesht përplasja mes fantazisë dhe realitetit. Dritat e kuqe mbetën dhe do të mbesin thjesht drita. Unë u ktheva me një mësim të thjeshtë, më shumë se sa e prisja.